Partia Agrare Ambientaliste ka zhvilluar ndalesën e rradhës në Lezhë për organizimin e kësaj partie për zgjedhjet lokale të vitit 2019. Kryetarja Gron Duka në takimin me strukturat kërkoi angazhim maksimal për rritjen e Partisë Agrare Ambientaliste si forcë politike. Sipas Dukës, synimi i kësaj force politike është përfaqësimi me këshilltar bashkiak në të gjithë vendin. Nuk e them se humbëm talon, humbëm në thojqës sepse shumë parlament, se eventualisht sot as ato janë parlament. Bërun ato zgjedhje që u bën 2017, shumë nga ju janë koshjen, edhe i kanë pa, nuk e din Lezhë, po të pak të Durrës ka qenë skandal. Durrës ka qenë zona më tipike e përzgjedhje se politikës me krimin, me të fortit. Patë një diferencë vote të jashtë zakonshme. Nëse ne do arrim që të sigurojmë një farë shtrati, po themi, në mënyrë që të hecin më mirë në zgjedhjet parlamentare, kjo arrihet në mes zgjedhjeve vendore. Kush është ambicia jonë? Ambicia jonë është që në gjithë Shqipërinë të gjithmonë të synojmë të marrim në çdo njësi vendore nga dy këshilltarë. Nuk është shumë e thjeshtë, është shumë e vështirë, për parti të tilla, cilat zakonisht janë presu nga dy partitë e mëdha, por nga ana tjetër, mos shifni me mosbesim. Është edhe lehtë. Pse është e lehtë? I ka humbë besimin njerëzve tek njerëz tek këto dy partitë e mëdha të doktrinuar me majtës apo djathtas. Fund fundit do thoni ju po dhe ti konsumuam emër për së gjithë hedhën politike më. Më jam mundu që gjatë gjithë kohës të jap një imazh tjetër, edhe të mos, si thuash, mos të marr mbi vete, qoftë edhe të ardhmen apo benefitet kësaj partie, edhe kudo që kam qenë kam thonë, nuk do pretendoj asgjë për vetë. Duke u referuar prioritetit të forcës politike që përfaqëson kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste në Lezhë, Prenk Marku, u ndal tek problemet që shqetësojnë bujësinë në këtë rajon. Problemet janë agravuar në rrethin e Lezhës, qarkun e Lezhës përgjithësi, në zonën e ulë, për atë çfarë premtu për titujt e procesit për tokën, për akumimin në rritjen e tokës që është gjendje alarmante. Pa fol pastaj për skemat që u trumbetuan në ndeshje me gishta fermer që kanë fituar nga subvencionimi. Problemet tjera të informalitetit në trajtimin e inputeve bujësore, në vazhdojmë plugojmë tokat, mjellim, korrim me 1800 lek litra naftës dhe gjithë flota e agregatë dhe bujësor në rrethin e Lezhës fillon nga viti 1950 për fillon deri tek traktorët e fundit që ka bënë zoti Duka. Kjo punohet në këtë. Do të se ka 120 specialistë bujësie të Lezhë, pak nga ato, ose më thamë së pak, punën për llogarit të bujësisë. Gjatë këtij takimi të organizuar në Lezhë, të pranishmit ngritën një sër problematikash që përballen në jetën e përditshme dhe që nuk gjejnë zgjidhje nga pushteti qendror dhe ai vendor.